Qendra Miqëpërjet ka për mision të rrisi kapacitetet edukative për fëmijët, adoleshentët dhe të rinjtë. E ku më mirë se sa përmes sportit e përmes futbollit, tenisit, mund të arrijet kjo gjë. Ajo që nisi si një projekt I vogël për të ndihmuar disa fëmijë, tashmë është kthyer në një klub të mirë fill futbollit, të quajtur Tirana United. Është një iniciativë që ka filluar tërësisht në një dëshirë vullnetare për të përdorur sportin, për të ndihmuar komunitetin që të ushtroj sport. Në një ambient për 10.000 metra shkatror, ne kemi krijuar një qendër sportive me fusha futbolli, me fushë tenisi, me ambiente zhveshje, me ambiente rekreative dhe ambiente për konferencat. Një zonë e cila ishte e lënd shumë bazdore për shumë dekada, tashmë është kryer në një ambient ku njerëzit vinë, shpenzojnë kohën e tyre, vinë me familjet e tyre, mundet të luajnë sport, të luajnë tenis, të kalojnë kohën me njëri tjetrin në ambientet e kafeterisë, mund të marrin pjesë në trajnime të ndryshme që zhvillohen në qendër. Jam bashkuar këtij projekti që në fillim të tij, sot që është bërë një realitet me këtë fushë dhe me këtë grup moshash që kemi arritur deri në 200 fëmijë. Edhe pse ne kemi shumë pak kohë që jemi krijuar si klub, tashmë ne kemi grupe fëmijësh nga 5 vjeç deri në 17 vjeç. Kemi një grup trajnerësh me moshë relativisht të re, por me një pasion shumë të madh, edhe me një mentalitet të ri për sa I përket trajnimit të fëmijëve. Një pjesë e rëndësishme të punës tonë të Tirana United është nxitja e zhvillimit të futbollit të femrave. Lim kur krijuam qendrën sportive, vendosëm që emri I klubit do ishte Tirana United, pikërisht me idenë që ky ambient, ky klub do ishte një vend ku njerëzit bashkohen. Njerëzit vinë nga rrethana të ndryshme, vinë nga shtresa të ndryshme shoqërore, vinë nga zona të ndryshme të Tiranës, por pavarësisht gjithë këtyre ndryshimeve vinë këtu, vinë së bashku edhe kanë mundësinë që përmes sportit, jo vetëm të luajnë, të përmirësohen, të kenë mundësinë që të kenë një karrierë profesionale, por edhe të kenë një komunitet I cili ndan vlerat edhe ndan shumë më tepër se sa thjesht futbolli. Grup mosha 9, 10 dhe 11 e kemi bazuar strategjinë tonë shërbimit tek bazat themelore të zhvillimit të lojtarit. Shkalla parë është pjesa themelore, që është mbajtja dhe komunikimi sa më afërt me topin, atë që e bën lojtarin që në moshat e vogla të jetë në kontakt dhe në menaxhim vetëm me topin. Faza e dytë, pasimet dhe stopimet. Faza e tretë është përgjësia që ka lojtari në zhvillim një kundra një. Dhe në fund fare janë shpejtësia, shkatësia dhe mobiliteti lojtarit, ku të gjitha këto bëjnë pjesë në zhvillimin e tij të rritjes. Fokusi me grupmoshat ku ne punojmë është përmirësimi I aftësive teknike përmes një stërvitjeve sa më pranë situatave të lojës. Ne dëshirojmë të rrisim lojtarë jo vetëm me vetbesim në përdorimin e topit, por dhe që marrin përgjegjësi dhe zgjidhin situata në fushë dhe jashtë saj. Në stërvitje ne përpiqemi të mësojmë lojtarëve se si të jenë polivalent, koncepte në pozicionin në lojë dhe jo në pozicione klasike fikse. Morëm vesh për Tirana United nga stafi. Dhe pam ambientin që ishte shumë I bukur, ambient shumë cilësor për këto grup mosha edhe që janë shumë të ralla këtu në Tiranë. Kur erdha në fillim, më pëlqeu shumë ambienti, është super I realizuar dhe I kuruar. Më pas pash përkushtimin dhe nuk ishte thjesht një stërvitje e zakonshme si të tjerët, por më pëlqeu përkushtimi I profesorëve dhe një cilësi e veçantë që kanë vënë re është tek investimi për të rritur individ. Përveç se ekip që të bashkëpunojnë me njëri tjetrin dhe më pëlqeu shumë, ngjela shumë e kënaqur. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur gjithë vitin. Çdo gjë ka shkuar shumë mirë dhe jam shumë I kënaqur me stafin, me kujdesin që kanë për fëmijët në futboll, por edhe për rritjen e tyre edhe nga ana psikologjike. Uroj shumë që Tirana United të vazhdojë jo vetëm kështu siç është,
po mundësisht edhe të zgjerohet me përmasa shumë të mëdha, sepse do t'ju bënte një nder shumë të madh të gjithë prindërve për të ardhur për të investuar me kënaqësi më të madhe për fëmijët e tyre. Ne si trajner kemi përgjegjësi që të sigurojmë që seanca të jetë e sigurt si nga ana fizike, emocionale dhe shoqërore, të jetë argëtuese, e bazuar në lojra gjithëpërfshirëse dhe tërheqëse. Nëse fëmijët janë duke u argëtuar, janë të gjithë të përfshirë seancë dhe me mundësi për përsëritjen e aftësive thelbësore të futbollit, ne si trajner e kemi arritur objektivin tonë kryesor. Tirana United që në fillim e ka parë futbollin si një mjet i cili shërben për edukimin e brezave. Nuk është vetëm një sport, nuk është vetëm një rrugëtim për të bërë një sportist shumë mirë, por mbi të gjitha është një mjet për edukimin e fëmijëve. Është një mjet që fëmijët i ndihmon për të shoqërizuar, për të punuar në grup, edhe për të krijuar një komunitet rreth vetes i cili e i ndihmon të rriten në mënyrë të shëndetshme. Por gjithashtu janë ndërtuar edhe dy fusha tenisi. Veçantia e asaj që kemi arritur këtu është se kemi ndërtuar dy fusha tenisi të cilat janë me dhe. Fushat me dhe në Shqipëri janë më të ralla, sepse kërkon më shumë mirëmbajtje, por nga ana tjetër është një kënaqësi shumë e madhe për të luajtur në dhe. Veçanërisht në Europën mesdhetare luhet në dhe, ka një traditë të mrekullueshme të sportit të tenisit në fushat me dhe. Dhe dëshira jonë është që të ndihmojmë brezat e rinj që të mësohen të ushtrojnë sportin e tenisit. Kemi një trajner tenisi të ri të apasionuar, Besmir Çanaku, kemi një staf i cili përpiqet që të mirëmbajë fushat në nivelet sa më të mira dhe është për t'u theksuar gjithashtu që tenisi, duke qenë një sport individual, në një mënyrë apo në një tjetër është një gjë ndryshe nga futbolli, për arsye se ty të duhet të japësh më të mirën tënden pa u ankuar për shokët e skuadrës. Ne shpresojmë që përmes kësaj qendre neve të shërbim jo vetëm zonës e cila ka shumë nevoj, por të gjithë Tiranës, ashtu sigur se po i shërbim për mes turneve të ndryshme, aktiviteteve të ndryshme, ndeshjeve edhe kupave të ndryshme që organizohen tek Tirana United. Gjithë dëshira jonë është që të shohim lojtarë të rinjë që të dalin edhe të kenë sukses, me gjithë se dim që është një punë shumë e vështirë të jesh i suksesshëm në tenis, me gjithë atë qëllimi ynë është i tillë dhe ne do të punojmë fort për të arritur këtë qëllim. Tirana United. Tirana United. Tirana United. Tirana United. Tirana United. Sa po mbyllëm sezonin e vitit 2021-2022, për ne ishte një surprizë e madhe i gjithë sezoni. Ishte me vështirësitë e veta, por me shumë arritje dhe me shumë satisfaksion dhe kënaqësi me fëmijët. Po e mbyllim me një album me të gjithë fëmijët nga i parit tek i fundit
Dhe shpresojmë që të kemi bërë një sezon I cili do të ngelet në mendjen e fëmijëve, jo më shumë për lojën se sa më shumë për miqësinë, për kohën e mirë që kaluam me njëri tjetrin edhe me profesorët dhe shpresojmë që sezoni I ardhshëm të jetë akoma më I mirë dhe akoma më interesant se sa ky që sapo mbyllëm.